Gjoba me vlerë nga 1 milion deri në 1 milion e gjysëm do të vendosen për çdo person që hedh në treg, prodhon apo fut në Shqipëri qese plastike. Po ashtu, qytetarët të cilët përdorin qese plastike pas datës 1 qershor 2020 do të gjobiten nga 30.000 deri në 100.000 lekë. Qeveria shqiptare ka hedhur për konsultim disa amendime në ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve të ndryshuar, që parashikon shtrëngime administrative për importuesit, prodhuesit e mëdhenj dhe përdoruesit e qeseve plastike. Sipas projekt ligjit, subjektet që merren me prodhimin dhe tregtimin e qeseve plastike në vendin ton duhet të ndalojnë aktivitetin e tyre para datës 1 shkurt 2020, duke lënë një afat 4 mujor deri në zbatimin e ligjit për gjobitjen e këtyre subjekteve. Tregtarët dhe qytetarë u shprehen për Report Televizion se do të përshtaten versionit të ri të qeseve që do të vendoset, por kishte edhe nga ata që nuk janë dakord me këtë nismë. Inshallah bëhet, aq më mirë është. Para 2020 do të hiqen. Dalin vetëm çanta leskë. Edhe një majdanos e durmë qeset. Po të kërkesh leket nuk i marrin. Po të ajo shpa leket marrin. Edhe salata si jepet, unë që shes nuk jepet në leskë, as në letër. 2 milion të vend, 3 milion. Ne ikë se ikë kemi në skinë punë farë. Si të fmi versioni që të punojmë dhe neve? A i vje për të shërbi, unë të marrë qesën në këtu jekëm dati, edhe të shërbi. Unë e blejme lekë, do e pa lekë. Se s'mundu të kërkoj llogaritë për 50 lekë, për 30 lekë. Mu më në vidhë për punë. Për shto kohë verë në kona, dhe në kona ati shketi ka patu qese. Hidhësh origi, hidhësh e kërje, hidhësh në gjitha. Po zhë pa qese. Pas ta të mbëdhe dhe dukjanët, o s'punë e marë. A të ndosën, është në regu. Më herët, Ministri Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, ka nisur një fushat për ndalimin e përdorimit të qeseve plastike, ku sunon që qershori 2020-s ta gjejë Shqipërinë pa qese plastike.